Atletja Luisa Grega dë zhvillu një pas përgatitore ja Shqipëris për një periud disa mujore. Komiteti Olimpik Komtar Shqiptar ka siguruar në bashkuni me Federatën Shqiptarët të Atletikës dhe Federatën Ndërkomtarët të Atletikës, një sërvitjet të specializuar të atletës shqiptarët të garnës në 1500 metrave në Kenja. Sërvitjet të zhvillojt në një prej qendrave më të mira në botë atletikës, e licensuar dhe që njëhet nga Federata Ndërkomtare Atletikës. Kjo fans përgatitore zhvillojt edhe fan bështetjes financiare të Solidaritetit Olimpik. Së shpeti do të përfundojnë dhe detajt e sërvitje së Luisa Gegës në Kenya, ku janë të siguruar atë gjitha u thimi akomodimi i me trainer të specializuar e tjerë. Kjo sërvitje do të zhvilloj dhe në shtator të vitet ardshëm dhe do të shërbej atletes për një rritje të mëtejshme profesionale dhe arritin e rezultateve të kërkuara në arenë ndërkomtare. Kjo sërvitje është një arritje madhe e Komitetit Olimpik Komtar Shqiptar në kuadrë në objektivave të ti, për të sërvitur në kushte sa më të mira sportistët elitarë. Kjo strategji do vjoj së shpeti edhe me shumë sportistë të tjerë të disiplinave të ndryshme për të krijuar atyre kushtë optimale për stërvitje. Synimi Komitetit Olimpik Komtar Shqiptar mbetet paracitja me 15 sportistë në lojrat olimpike Rio 2016 në Brazil.